Mendoj që Kastrioti, skuadra, unë kam thënë dhe më përpara, që ka element brënda. Mendoj që trajneri i ri ka dhënë impuls skuadrës, Çela. Si duket, ka pas dhe miqësit me lojtarët kryesorë aty. 36 vjeç, Çela. Po jo, i njeh, do të thënë ka luajtur bashkë, kështu që kjo është një gjë. 36 me lojtarët. Po ka luajtur me disa nga ata lojtarët. Ka luajtur. Nga 12 pikë të mundshme ka marr 7. Kjo është realizueshme. Do të thënë mënyra e punës ti deri në këtë moment është me objektiv shumë të mirë, me rezultat. Ka marr shumë pikë. Do që ta pyesim çik live Emiliano Çelën. Përshëndetje Emiliano. Përshëndetje. Përshëndetje. Suksese për le të themi fillim të mbar, ke hyrë me djathtën botën e treningut. Ju faleminderit. E të shikoj aty, ke grind, më pëlqen ajo, që testoli do t'i marrësh maksimumin, jeton me lojën. Po normal, jeton me lojën, sepse është fillimi, edhe na duhet akoma më shumë punë që të automatizojnë veprimet, edhe që të pusë sa më mirë mënyrën e lojës që unë kam dëshirë të bëj me grupin që kam. Edhe normal që jam gjatë gjithë kohës, më duhet gjatë gjithë kohës që të jetoj realisht me lojën, sepse gjatë gjithë kohës duhet të uzosh, duhet të flasësh, duhet të krijosh ekuilibër në ekip, edhe është e rëndësishme që të jesh i lidhur me ekipin. Okej, sa të ndihmon dhe sa nuk të ndihmon mosha 36 vjeç dhe që ke qenë në ekip pozicioni me lojtarët? Unë them mosha është vetëm diçka pozitive, sepse jam energjik. Unë mendoj që sot t'jesh që të bësh trajnerin, t'jesh trajner, duhesh patjetër që t'jesh energjik. Mendoj unë. Okay. Kurse disa avantazhe nuk shoh. Të vetëm disa avantazhe që kam parë për momentin është te pjesa që më duhet të zgjedh lojtarët e 11-ës para ndeshjeve, sepse siç dihet unë me disa lojtarë kam edhe ndjenja, sepse kemi luajtur bashkë, kemi jetuar bashkë, kemi fjetur bashkë edhe por që okay, në fund fare ndjenja Emiliano, në fund fare fiton ndjenja apo logjika në zgjedhje? Është shumë e vështirë, është një luftë e madhe midis ndjenjës dhe logjikës, por që në fund fare kam shkuar sigurisht logjikës. Okej. Sepse tek e fundi jam unë që do mbaj përgjegjësi. Edhe jam unë ai i pari që delaguam nëse rezultatet nuk merren si duhet. Jeni në zonën frigorifer, jeni në fund tabelës klasifikimit. Natyrisht ekipi po bën mirë. Çfarë mundësish ka që të qëndrojë në sallonet e mëdha të futbollit shqiptar, Kastrioti? Shiko, e rëndësishme është që aktualisht arritëm që t'i çoj mundësit në këmët tona, sepse deri më dje, si që dje të prispim hapa fatë kundështarëve, ndërko që edhe vetë duhet të rekuperonim pikë. Kështu që me këtë rekuperim, me këtë ngushtim pikësh që kemi bërë, mendoj që tani çdo gjë është në këmët tona. Qartë. Dhe i pyetje, Zhupa? Jo, unë do i...